humbin. Qenin? Po. Me kam përhershëm. Kam kohë që e kam. Ne na humbi Bora. Ku iku Bora? Do përdo si Bora, as Bora, se një sekonda, një se nga të rohet. Ka iku Bora? Po, iku Bora. Nuk e di. Sa ku bë? U bë një një javë. Edhe e thash sot. Jo, a e di pse ka ikur ajo? Ka dëgjuar ty që një herë këtu se ajo që thon çen. Jo, jo, jo. Edhe ka thënë, po kjo nuk më do të ka ikur. Jo, unë vetëm unë i bëja ysmet asaj. Shpallim. Jo, jo, jo. Jo, jo, po ta shpallim kërkesën, po si ta sulli foto ta nxirrnim. Po pse nuk është turp të kërkosh se ne jemi me komplekse, po ne kishim 15 vjet borën në shkollë. Po ja pra. Por thon me të dëgjuar, e kam thon që kur qeni që do, që do me thënë, largohet nga shpia kur e ndjen se do të, dhe nuk do të ngordhi aty në shpi. Po pse qesh për Alban? Unë po the vetëm të vërtetën, të vërtetën dhe vetëm të vërtetën, që të themë tani?